E kam një pyetje për ju, a mundeni ju lutem të kontaktoni me përfaqësuesit e partisë suaj dhe të Qeverisë që ta dimë se a do të jenë në seancë sot a jo? Është ekstremisht joserioze, jo në raport me ne, por në raport me qytetarët e Republikës së Kosovës që asnjë deputet, asnjë ministër të mos jetë prezent në ditën kur po diskutojmë një temë që po i rëndon qytetarët e Republikës së Kosovës. Ata ndoshta s'po dalin prej xhipave të zi e nuk shkojnë nëpër supermarkete të blejnë ushqime vetë, po qytetari i Kosovës është varfëruar. E si është e mundur që njëjtë qysh abstenojnë nga Qeveria... Nuk është kjo detyrë e imja, mund të komunikoni në vijën horizontale. Shefin e grupit parlamentar e keni, kontaktoni shefen e Grupit Parlamentar të Vetëvendosjes dhe merruni vesh. Nuk mendoj se kjo është ingerencë e imja.